Përfshirja në trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike, të kupolës policisë shtetit, vërteton dhe njëherë akuzat tona dhe të një pjesë të medias se narkoshteti nuk ka ndaluar aktivitetin e tij. Përkundrazi, me fshehjen që po i bën tre të akuzuarve të drejtësisë, por vërteton përpara shqiptarëve se vijon të jetë pjesë e banditizmit të Habilajve apo të bandave të tjera që kanë në pronësi drogën në Shqipëri. Ky veprim i sotëm është në vazhdim të mbrojtjes së bandave të drogës dhe tregon edhe një herë pse sot dhe kësaj dite nuk janë ndaluar nga policia dy vëllezrit Habilaj të cilët janë në kërkim. Askush më mirë se Edi Rama nuk e di se ku fshihen të kërkuarit e drejtësisë. Ai së bashku me mikun e tij dhe bashkëpunëtorin e tij Sajmir Tahiri janë në dijenjë të çdo lëvizjeje të tyre dhe janë në dispozicion të fshehjes së tyre. Kjo për faktin e thjeshtë se kanë frikë se nëse dikush nga ta flet. Flet për çorbën që zihen në kazanin e krimit, e cila do të nxjerrë në krye të saj emrin e Edi Ramës, njeriu që mban përgjegjësinë kryesore për kanabizimin dhe banditizmin e qeverisjes në Shqipëri.